Parashikimet për dimrin për furnizimin me energji elektrike janë të zymta. Dhe në kushtet të tilla, ngroja me druzjari është një mundësi për të kursyer. Lënda dysore përdoret për ngroje, veçanërisht në zonat veriore dhe juglindore të vendit, ku dhe dimri është më i acartë. Por në Korçë, një nga qytetet tipike për ngrojen me zjar, banorët përballen me mungesë të druve në treg, veç çmimi të lartë. Problemet me furnizimin e familjeve vijnë në dukje nga vetë autoritetet, që shprehen të shqetësuar se në sipërfaqet pyjore në pronësi të bashkisë është e pamundur mbulimi i nevojave të gjithë banorëve. Çmimi është i shtrenjtë për drutë e zjarrit edhe në dimër e peshkopi. Tregtarët shpjegojnë se çmimi është më i lartë këtë vit sepse nafta është më e shtrenjtë dhe transporti kushton më shumë. Sipas ligjit për pyjet, bashkitë janë përgjegjëse për të administruar fondin pyjor kombëtar në pronësi dhe për të lëshuar leje për subjektet e licencuara për shfrytëzimin e pyjeve sipas nevojave.